الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. نسألك اللهم علما نافعا، وقلبا خاشعا، ورزقا واسعا، ولسانا ذاكرا، وشفاء من كل داء، وحفظا لكتابك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد على ما جعلتنا مسلمين، وعلى ما جعلتنا من أتباع سيد المرسلين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وعظمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يو جماعة اندروار صد ناس بي أفزان برت مالا برمناسن سساتي اندرو sot edhe treni avanu me tonën, dhe me këdhe aeroplani avanu edhe nëzansët e shkollës e mësuste drejtori se andru sahatin, nasi kimi fajt. Kush i ka thonë sahatit më ndru? Po në të rejke aja ti kua. E dishmi na ma mirë, se ma mirë e dishmi se qështu. Në dersët e tona, gjdo gjumona kemi zakonë, i drejtohemi Allahu Xhelle Xhelaluhu me disa lutje para se ta fillojmë dersin. Për lutjeve që i bëjmë na para se ta fillojmë dersin janë salavatin bi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun që të na hap, na ngren perden e arsirës për të futur në kopshtin e diturisë. Këto janë këto lutje që i bëjmë na. Edhe lusim Allahun gjunat që i kemi bërë prej gjumaz dhe në gjumaz në qetër me najfal, prej namazit dhe në namazin qetër me najfal, prej kësaj dite dhe në ditin qetër me najfal. Edhe lusim Allahun me në mësu prej Kurani Kerimit ate që nuk e dim, edhe me në mtek ate që e kemi harru. Pra fërësish dhe gjumaz kësaj u dhe i bimna me lutjet e tona para se ta fillojmë dersin. Të ndëruar gjemot, na në vijën tonë që kemi qenë disa gjumoja me radhë në këtë verë, dë njëherë ndodhë me neve që na befasish apo nga rasti e ndrojmë një temë, e ndrojmë temën të ndalim me një temë qeter, na thrat një rast për rasteve për atë, edhe prapi këthemi dertit apo problematikës të cilën jemi të e rafë gjatë gjumoas apo shumë gjumojave me radhë. Sot është një ditë prej ditave që neve na thret me dal pak prej asaj që mi të avna që sa javë me radhë, për t'i bërë disa spjegime prap të shkurtuara shumë në lidhje me ngjarjen mrekulluese. Për ngjarjeve të cilët jeton Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam me ta në historikun e pastër të jetës atij. Edhe kjo fazë për të cilën do të flasim sot në ligjëratën tonë modeste është ose i takon asaj pregaditjes Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i takon fazës rindërtimit edhe ndërtimit edhe së ndërtimit
të anës fizike dhe psiqike për të përballu asaj faze që mas sa ngjarje ai do të ballafaqohet me të ishin ditat e rënda në Mekë me të cilët jetoi Muhammed Mustafa dhe shokët e tij ato ishin vështërsi mbas pas vështërsie ato ishin dritë pas drite ato ishin arsirë pas arsire pas arsire dritë pas drite se shoq pas shoq i kaluishin në islam i mirë pas të mirit hikendin edhe i keq pas të keqit u lajmëroke në anëmishësi pra ishte dritë e terë barabar por drita ishte mo ka e munë arsinën këto dita para se të dalot se a drita po e merë onën e vetë apo arsina po e merë onën e vetë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mekka i ka ndodhur disa raste të cilët i janë raste raste historie raste të cilët janë shënuar në historinë islame nga rastet na veçojmë pra vdekja e shoqes ati madhështore Hatijja radiallahu ta'ala në hanona jonë gjitha gratë e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam janë nonat e tona nonat e umetit vdiq ajo vdiq pas pak kohë Abu Talibi Haxha i cili Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam i kishte dhënë krahun mirë nuk ish musliman edhe vdiq jo musliman kësaj kohë me vdekjen e Hatijës Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i vuni ati vitin një emën i cili e kishte emrin në histori vita e mërzis Amul Hasan vita e mërzis, viti i mërzis Rasulullah s.a.s. shënon në historinë e vetë vit mërzis atë vit ati kur gruja i vdic pa ajo nuk diç thojnë arabët e juma mraatin ajo nuk diç një grua për i grave ajo vdic një nën e umetit Muhammed Mustafa s.a.s. ajo vdic një nën që 1.700.000.000 njerës sot e kanë nën Deri sot sa e kanë pas, po e di sa do ta kenë ditën e kiametit, deri ditën e kiametit edhe ma hiq se di. Ajo vdiq atëherë. Vdiq ajo nona për të cilën Aisha radiallahu anha ma vonë në Medine, pasi që edhe ajo ishte nona ajo në gruja Muhammed Mustafas ma vonë, në këtë dita ishte ajo fmi. Ishte një 6 vjeçare e cilar lunte në rrugë me fmit. Kërë bërë gruja Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam prej ke një dele gravet veta që një prej kësaj deles shoqeve të Hatijës ajo kishë vdek mo a i danë të disa hurma që një prej këtive hurmave shoqes shoqeve të Hatijës a i blenë të diçka në treg i blenë të shoqeve të Hatijës a i banë të një nder për nga nderimet që i banë një musliman apo një pengamer që një shoqeve të Hatijës një dite Hatijëja ka qenë qëtërën dit Hatijëja ishte kështu qëtërën dit Hatijëja e boni këte ortakët e paska një adet pak pe përziken në lidhe me ortakët një pun e një herë Aisha tha ja Rasulullah Hatijëja au alam ju bdira këllahu khajrëm minha tha s'ti ka ndrua Allahu as ka zavendësu me matë mira edhe me matë reja edhe beqare i tha Rasulullah a.s. jo, ja Aisha Allahu më ka afru shumë gratë të hajrit por Hatijë mu as njëherë tha i kam disa fjalë me të thonë tha urdo pra tha waset një bimaliha hine haramen i nës tha më ka dhonë kejt pasunien kur më ka ndalë të gjithë qirë në kejt botën 10 milion kone Muhammed Mustafa s'kan qenë vetëm arabët tha kur kushi atëherë kur kas kush kur gjosëm dha ajo ma fali kejt pasunin e vet tha amenet bi hina kafaran jen nës tha ajo ka bo la ilaha illallah atëherë kur as një njeri s'ka thon pra e par i pari njeri në bot që e ka pranu islamin ashtë Hatijëja grue tha i pari njeri ashtë që e ka pranu islamin tha kjo ashtë Hatijëja edhe kjo është ajo që Allahu më këtëm ka pasunu me martesën e asaj tha wa kane min halualet ka thonë edhe fmiti kam për asaj ja ishe përvesh një gjallit që e ka pas Rasulullah s.a.s. me shoqën e ti të ndershme nga Egjipti
Ta kjo është Hatixhja. Prej asaj dite tha Aisha, unë mos kam thonë asnjëherë, s'kam folë asnjëherë ndonjë fjalë. Kjo grua pra vdiç aty një vjet dikon e diçka para se shkon Rasullullah sallallahu alaihi wasallam në hijrat, i vuni emrin vetë e mërzisë. Mas pak kohë vdiç 3 ditë kanë thonë Ebu Talibi, Axha, i cili patnu dorë tham në javën e kaluar mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam edhe ja u patbo shirkit me dije anë kanë se këtë unë nuk e dorëzoj. Ato i tham në i banën disa kërkesat e Muhammed Mustafa të Axha se për të japi kejt ka një gjallë, kështu tham, për të japi kejt ka një gjallë në e ti në japa ta neve, tha aj Samir, sa të menqur kanë qenki, tha për ma ipshi ka një gjallë mi avrujt, atë ja veja pun një gjallë me mamit. Tha qenë këshu shumë të menqur. Tha len u sellime hu aleikum ebeden, tha deri sa të jemë unë gjallë, këta nuk e dorëzoj. Pra ishte një dorë e fort e Allahut të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, se ata Axhën ja kishte shëndrua dhe kishte vu në shërbimin e ati edhe a ishte jo musliman. Pse kështu, tha Rasullullah me një hadis ma vorë, tha inna Allah, le jën suruha dhe dine bi rajulil fajr. Edhe kjo është e vërtet, se Allahu e ndihmon këtë dinin ton me një njeri të prisht. Edhe kjo është realitet. Allahu e ndihmon islamin me një njeri të poshtër. Pra islami mundet me undihmua dhe me njerës shka nuk janë musliman. Mundet me qeni ndihmuar. Ndoshta eventualisht në Kosovë mos undihmua dhe nga kjo rrugë dhe njësen. Nuk e di unë këta bashmirë se jam për këtë gjendje i vogël me spjegu këto sende dhe një njeri ma i ditër ndoshta mund të thot këtë fjalë ma me balë qelë se unë. Dhe inna Allah le janë suruha dhe dine bi rajulil fajr, Allahu e mdihmon këtë fe edhe me një njeri të poshtër. Inderuar i gjemot Rasullullah s.a.s. në ditët e mërzijës ati dëshira Allahu ka qenë që kjo kështu të ndodhë. Një natë nga natët e qonë Gjibril a.s. në Mekka për të bo një ultim me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i cili është sot tema e jonë. Ultimi i cili është sot tema e jonë. E është tema e jonë se sot e është nota e kësa ngjarje. Sot është e gjumo, është shtun prama si pas kalendarit ton, është sot e nota e mirajit. është sot e nota e mirajit, është sot e nota e modhe. Disa nota në historien ton i shenojnë gratë, burrat, ulemat, hoxhallarët se na qenë kënë notat në loja, më mashmë me rëndësi se Allahu asë një shenjë në Kur'an, asë Muhammed Mustafa e në hadis nuk ka thonë për të gjohë. Thonë për shembol, nota e regaibit ashtë nata modhe, s'ka në Kur'an për atë notë asë një sen. S'ka në hadis për atë notë. Nota e 15 mujë të Shaban ashtë e vërtet se kibla ashtë ndru, po ka ndonë në atë notë. Nuk ka një sen që thotë Allahu në Kur'an, manifeston e natën e 15 të mujit Shaban. Kjo nota natë në të cilin jemi ne sonte, është një natë prej natave në të cilin ka ndodhë kjo ngjarje, edhe na i përshtatim kësaj note, një ders i përshtatim kësaj note, një gzim të veçantë edhe i kushtojmë një rëndësi të dukshme për shkak se kjo ngjarje madhështore e islamit e manifestuar në Kur'an drejt për drejti e ardhur nga qielli, flet për këtë ngjarje shumë të madhe. E çoi Rasullullah, ja çoi Rasullullah alayhi salatu wasalam Xhibrilin alayhi salam Allahu xhalla xhalalu, edhe tha në Kur'anin e Kerim, Bismillahirrahmanirrahim, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min el mesjidi il harami ila el mesjidi il aksa. Fa e kemi qu Gjibrilin në natën prej natave, fa natën e kemi qu Gjibrilin natën me marë robin ton nga mekë prej Mekës e me qu në Kudz, me qu në mesjidi il aksa, me qu të gjamia tret me vlere para për kible në lidhje me Suleiman a.s. edhe namazin e pengamarit a.s. për ndryshe e para gjami për ibadet a shmu qabja mutlakan si pas Kurani Kerimit edhe s'ka më dishim. Ajetin Kurani Kerim fillon me tesbih dhe subhan e ledhi e i madhruar është Allahu Gjelle Gjelaluhu a i cili e boni këta.
الذي أسرى بعبده إسراء نجون عربيشت عربي لازلي تداشر دو مثون ألتيم ناطن فيالا إسراء دو مثون ألتيم ناطن رسول الله كيت ألتيم كابو براي مكس نكدس ناطن bashkë me Gjibrilin a.s. Aje ka spjegu në gjarjen e vetë, ka thonë arë Gjibrili me një kafshë e cila e ka emnin Burak, Burak është e marrë nga fjala vetim, pra udhtimi ati ka qenë në atë shpejtësi prej Mekë, derin Medinë tha, aje vim të fërkemin, tërnakun e ti në majën e kodrës fundit që shifat, e pastaj në kodrën qeter, kështu ka qenë udhtimi jonë, prej Mekës Medine. Një nga 60.000 mucizet, nga 60.000 mrekullit, të cilët Allahu Gjelle Gjelalu, me të cilët Allahu Gjelle Gjelalu e ndërën Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Pra, kjo është edhe kjo, çka qenë ka miraxhi, qenë ka një nder i Allahu Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Asabi abdihi lejlen. Fjala abd, fjala isra dhe me thonë ultim natën. Qka dhe me thonë fjala abd? Fjala abd dhe me thonë rob. Fjala robi përfshin disende, e përfshin fjalën njeri edhe shpirtin e ti. Këto disende i përfshin fjala rob. Pra s'ka rob pa shpirt, as që ka shpirt që nuk ashtë i vendosën dikon. Pra fjala robi përfshin disende me rëndësi, njeri unë dhe shonën shpirtnore, shpirtin e ati. Pse unë po i ceki këto disende këtu? Po i ceki se ulemat janë të ndarë në di grupe në këtë aspekt. Do kanë thonë se Muhammed Mustafaja ka qenë në miraj me shpirt njëni nga këta është Aisha radiallahu ta'ala anha. Aisha ka thonë Rasullullaj nuk ka qenë me trup në miraj, ka qenë me shpirt në prizmën e andrave. E ka një argument e sili Aisha me këta se çdo gjë duhet të bazohet. Ka thonë ma fukide gjesedu Rasullillahi sallallahu alaihi wasallam qatë. Kur trupi i pejgamberit nuk ka mungu prej shtratit, kështu ka thonë Aisha. Kur trupi i pejgamberit s'ka mungu prej shtratit. Po tash Ibn Abbasi edhe garnitura e sahabeve qirë që janë në anën e Ibn Abbasit, se a me shpirt ka miraxhi a me trup, kanë thonë ato. Po natën që u mbajt miraxhi, Aisha ishte një fëmijë që lunte në rrugë. Hatijja gruaja e ati pat vdek derin me dine pejgamberi me që tërgruhe sa martumo mas vdekës Hatijës edhe një vjetë e gjimë sa jeton Mekë e pastaj prej Mekë shkon me dine edhe një vjetë e gjimë s'maj me asë një gruaj që tërë dhe me thonë tri vjetë nuk ka martu pejgamberi jonë me asë një gruaj mas vdekës Hatijës në kohën e miraxhit ajtë ka qenë pa gruaj pra Aisha ka qenë një fëmijë që lunë fëmijë 7 vjeçare kur ka qenë pejgamberi në miraxh a Aisha na thot neve radiallahu anha se Muhammedi trupi ati s'ka mungu për i shtratit kjo e din se trupi ati s'ka mungu për i shtratit kanë thonim një Abasi jo a Aisha këtu s'ka drejta se këta ajo nuk e din se Allahu ka thonë Kurani Kerim subhanë ledhi asrabi abdi Allahu ka thonë Kurani Kerim i madhruar është Allahu i cili me robin e vetë e ka ngritë për pjetë e fjala rob përfshin trupin e njeriut me shpirtin e ati po të kishë qenë ashtu po të kishë qenë me shpirt ka pas me qenë qeshtja si të Jusufin zurët Jusuf në Kurani Kerim të thonë ja ebeti inni raitu ahada ashara kaukaban wa shemsa wal kamara wa ituhum li se gjidin Jusuf a.s. të zgjuarit nga gjumi i ka thonë babës vet baba i vet, ati ka qenë Jakub a.s. i ka thonë, o baba jem unë kam pason të një ondër se nuk ashtë vështirë nuk ashtë e komplikume njëni për nga mërë që eshtë që në ondërës e spjegon më njës se ka pa ondër a ki ka ki spjegon më njës kam qenë me një ven nuk thot kam e pash në ndër se kam qenë me një ven po thot unë isha pra unë me shpirtin tem edhe unë me trupin tem isha Jusuf a.s. thot inni raitu ahada ashara ka ukaben wa shemsa wa lkabara raituhum li se gjidin ka thot unë kam pa një ndër sante o baba jem një mdhe tilzi edhe dili edhe hana më kanë ranë sesh dhe muë ondrën e spjegon është normal Rasullullaj nuk thot kështu më njëst kër vjen prej miraxhit po thot unë isha Allahu në Kur'an thot subhanë e ledhi asra bi abdi ka Allahu e qojnë miraxh
edhe në Isra robin e vet. Pra rob, takrim, robi, fjala robi përfshin trupin e njeriut, onën fizike të ati edhe shpirtin e ati. Pra pejgamberi jon ka qenë në miraj me trup edhe me shpirt. Kjo është definicion i definuar. Lejlen, natën. Pse natën? Është mësim, është leksion i nderuar i xhamat. Pse natën? Janë disa sende pra në Islam që duhet bëhen natën. Ne nga kjo shumë shpejt konkludojmë se janë disa sende që duhet muslimonit vepron me ta natën. E pse natën pra duhet vepron? Ja për shembull. Në Mekka, kur ka fillu Islami me Kurani Kerim me Iqra Bismin e në vazhdim, e gjithë mirësia që e kishë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam në Mekka, ai në Mekka kishte vetëm miq para Iqra Bismit, s'ka pasan miq, vetëm miq kishte. Miqësia e madhe edhe e zgjeruar ndaj tij në Mekka i kishë harru emnin Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Asnjë njeri nuk i thonte Muhammed, të gjithë i thëshin emin, besnik shqip. Besniku, ardhë besniku, shkoj besniku, shkoj e tanel emin, dhehebel emin, tha e besniki, i kishin thonë ati besnikit, nga nderi, nga respekti që kishin ndaj ati, nga bukurit rinore që i kishte aj, nga sjelja e mire, ngritur e përsosur ati në rini, i kishin harru emnin për kanderi, nuk i thëshin Muhammed, po i thëshin emin. Me i krabismin, ndryshun gjanat në tërësi, pra, filloi miqësia e njerëzve aty këtu, kurse filloi fronti i armiqësisë në çdo vend ndaj aty. Pra kush u shndru në armik, u shndru në armik, u shndru në armiq miq të tij. Miqët e tij u shndruan në armiq. Axhallarët kalun në anëmisi. Axhallarët, vllau i babës, kaloi në anëmisi. Është për bet. Ebu Gjehli anëmik. Ai që e përgdhelte për ditë atë. Abasi kaloi në anëmisi. Ebu Sufjani kaloi në anëmisi. Velidi kaloi në anëmisi. Kalun njerëzit më të dashur u shëndrun në anëmisi. Pra Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, shkall pas shkalle e ngrit, ndihem pas ndime i vjen ati nga ona Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ata aje mëshiron dit mës dit e mëshir, mës mëshir e rahmet mbi rahmet, ta Allahu Gjelle Gjelaluhu të aje, edhe miraji konsiderot pika me lartë prej prikave të rahmetit, Allahu Gjelle Gjelaluhu që aje i dhuron Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ja ka qurë Gjibrilin miraj me e quë natën. E pse ditën jo? Ka thonë ju muslimanët, ras pas rasti ju ven puna, ras pas rasti, dit pas dite ju ven puna, me pas miq. Edhe ju ven juve puna me pas an miq. Ju ven rasti me pas an miq. Ju qito shka eni në gjami tash, edhe ato shka sjanë në gjami. Unë në kemi mundësi o gjallarët me ju tregu juve qartë kur ju keni miq edhe kur ju keni anëmiq. Edhe kështu pra, në cëllën rast ju, në cëllën fazë prej fazave të jetës keni ma shumë miq, edhe në cëllën fazë nga jeta keni ma shumë anëmiq. Edhe ata sot më një herë duhet me ju spjegu. Ju xhamati ndershëm, qështu që jeni tash, ju muslimanët, kejtë, sa jeni tash muslimani ju, ju keni shumë miq. A me ngrit për pjetë me islamin, me nis me praktiku ata, me nis ata me e fut në binarin e veprimit si pas islamit, ju ja nisni më njëherë me ështruan miqt. Pra, shka do me thonë kjo?
Kjo do me thonë në dëgjimin e parë, hajde të rrim qështu që shjemi se ishmi mirë shumë, Hoxha ka thonë të rrim qështu se qështu kishmi miqë, për ndryshe si të him me ingrit punt ma nalt pak, pu bëshmi me shumë anë miqë, ma mirë rrim qështu. E tash në dëgjo mirë pra, nëse vazhdon ti qështu që shje pra në këtë kurs, ti shumë pak se vape ki, ti shumë në këtë ras je i vogël, ti në këtë ras je hemen kur kush, Në këtë ras je hemen kur kush hiqi Se qert janë pse ti je kur kush Qert janë shumë dikush në këtë rast A me nisti me vepru me islam Më njëherë numër një Në familjen tonë të binë dë probleme Je anë miki familjes Pastaj në shoqnin fam mahal Të binë dë probleme Në katun të binë dë probleme E tonë e kejt katunit drejtohet Si pas islamit Edhe vetën binorin e kurani kerimit Në rafin ka pak probleme E kështu me rallë deri sa njerëzit Ta din ku jemi E në atras pra ka se vape qera Atëher ti je qëtër kush Atëher qert janë kur kush E ti je shumë dikush Në atras unë aspodim Qish me i pru muslimanët deri të kjo pik Që ato t'jen dikush Inshallah Ka qenë e qartë kjo Kjo pjesëza E këti dersit sotit e fundit tash Ka qenë e qartë e njerëzit tun Rasulullah Sallallahu Selam ishte dikush Shokët ati ishin dikush Ato u deshte pa qetër me dalë në shesh Se këto janë e qertë janë kurkush Pra Rasulullah a.s. Në përmet mirajit edhe sendeve qera A i kështu e ngrit ata Edhe frimzon me ta njerëz Se ju duni tjetër Ju duhet jeni matë ngriturit Se fjala islam Pos qerave kuptime E ka emnin ngritje Fjala islam e ka emnin ngritje El izzetu lillah, ngritja, madhria, është Allahut, wali rasulihi, edhe e pengamerit a.s. Wali l-mu'minin, e ka thonë Allahun Kurani Kerim, edhe të ngritur të mlaj janë muslimanët. A bojmë pytje, tashti moment, na, jemi të ngritur na, në moment. Po kështu për bojmë pytje në pra, nëse se kemi kuptua, jemi të ngritur, për bojmë një qëtër pytje. Neve, a na ban mal dikush për diçka shtim se jemi këto dita A na konsideron dikush se jemi gjallë pi neve pritën diçka A na mujmë me bo një send, a mujmë me mor një akciona diçka Absolut E pse s'na bojnë hesab momentalisht Pse s'na bojnë hesab kush shka jemi na Pa i ti edhe un A kemi bo na hesab vet vetën në herë se a jemi dikush Që të boje dikush men për neve se jemi diçka Muslimant e pes vakteve ati këtu Muslimant e zeqatit ati këtu Muslimant e agjirimit ati këtu Muslimant e lapsit ati këtu E këtone Islam do me thonë ngritje Miraj do me thonë ngritje Isra do me thonë ultim natën Miraj do me thonë prej tokës për pet Derin qilën e shtap I dashur i gjemot Nëse arrin pra Me studiu dherë të qila e shtatë urdhëno kja është islamion Kja është islamion Pra kja është islamion Edhe këto janë musliman të tonë që zdin bishtin e teslicës me dhe në vetë Këto janë musliman të tonë që zdin me sfrelim Me lim spatën e vetë Këto janë musliman të tonë që i kosën Nuk din me cokat një katun Vesh një 6 vetë mund të shmi gjithë profit cokatës të kosës Vesh një 5-6 vetë A qertë ja Qertë unë e di, kejt me gjikë si cokatin të telin nëse Të parin qikic kur t'ja hi e kosës në te mëne are qan Mëne are e shkoq, mëne are e ban helaq Zdin, nuk e din Punën e vetë, shka e punën për diqme nuk e din Shka prit për ati pa mandej A i mundët me cokat një me gjlis Në mbrame me muhabet E me bo helash prej filimit dherin barim Tu me ndu se aja tu dit Atë këta mundet me bo Ama kosën nuk di Kosën du të me dit me mpref Kosën du të me dit me mpref Qatë du të me dit me mpref Ta shti ndëgjo Qaj shka di me mpref kosën ka të në tonë shumë mirë A di me ndërtu kosën aj Me e maru jo A i qetre atë e maru mës harro A i njoni atë e maru Ki njoni po din me prish traktorin A ke pa dalimin për ati shka din me ndërtu atje Pra ne nuk jemi ngrit, unë këtë shembu i marë shembu i katruni. Po, qertë janë largë, qertë i punojnë punët e tona, na i punojnë punët e qerve.
Qerti punojnë punët e tona, na i punojnë punët e qerve na. Allahu Jalla Jalaluhu i ka thonë Mi'raj, Mi'rajit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam se unë si hoxh nuk hipin kursi për vjet me spjegu Mi'rajin si ngjarje. Unë kërkoj falje. Se si ngjarje i ka katër fjalë që dëgjoj mirë. Gjibrili e ka marrë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam një vjet para hijretit prej Mekës e ka çuar Kudus, prej Kudus e ka çuar qillën 7 e ka zbrit poshtë ka ardhur Mekë për një natë. Kjo është miraxhi. Si ngjarje. Po na e shpjegojmë miraxhin din. E shpjegojmë miraxhin islam. Aja është ngritje. Sikurse Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam natën e miraxhit ka dashur me umetin e vet me e marrë me veti. Kjo është thelbi i miraxhit. Sikurse ai kur s'don këto njerëz me i pa ulët poshtë, po don me i marrë me veti me i ngrit nalt. Edhe mu për atë në këtë natë namazi bëhet farz për umetin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, edhe agjenat me vludin tonë që e lexojmë na thojnë në vend miraxhit kof namazi për umet. Ashtu ai poeti e ka thur një varg të poezisë fetare, ka thonë vend miraxhit kof namazi për umet. Aja ka falë një namaz, ju ka bo farzat i nalt, e ka praktiku në tokë, me ungrit me neve pasi që nuk ka një anje kosmike që mërë dhe muë dhe ti e na qënë miraj nalt, se na me vargë të jeshil dohonit prej 7 shkallëve për plasmin tokë dhe shkojmë në spital në ven 20 kg gips në kra, na semi për aje nalt që është largë pregaditun, se na urzovi prej shkallëve tona, vlavjem. Nuk ashe ndershme që të thotë Muhammedi ta merë umetin e vetë me veti, nuk ashe ndershme, po ta merë ai për ka ngritja, për ka përsos shmëria, për ka pastërtia ative se ka udhëtu në vendet të pastërta, për ka pastërtia shpirtnore, fizike, për ka pastërtia ambientit, për ka pastërtia ideve dhe të gojës, për ka pastërtia orarit të punës brenda ditës dhe të notës. Allahu Gjelle Gjelalu e ngrit Muhammed Mustafa në kaq lart edhe i ban disa farze, disa sende farze ati për t'i praktiku në me u dalu prej umeteve qera, se ne jemi umeti i lartësis. Ne nuk jemi shkele shko, ne nuk jemi ka që fug, ne jemi qerë, ne jemi t'lartë. Pejgamberi jonë ka qenë Sidratul Muntaha, ka thonë Allahun Kurani Kerim, indaha Jannatul Ma'wa, ka thonë Sidratul Muntaha, ati është një gjennet nga gjennetet i cilë e ka emnin Ma'wa, a Ma'wa dhe me thonë vendkëthimi i umetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam edhe i umeteve qera për para që i kanë besu pejgambert në rrugën e drejtë. Indaha Jannatul Ma'wa, e thëmë këtë deri këtu ka qenë Rasulullah a.s. A i ka spjegun mëngjes nesër, ka spjegun mëngjes nesër, i ka spjegu Ummihanit nesër. Ummihani është një grue të cilën Alia akramallahu vejhe e ka motër, pra ajo është qika e Abu Talibit. Rasulullah me ta i ka babat vlazën, asa i spjegun ajo, aj edhe ajo i thëtë, una shiduk Allah ta'ala ja Muhammed, po të përbehem në Zotë. Tha mos dil kurejshve me ju spjegu qka ke pa. Mos dil tha kurejshve me ju spjegu për këtë ngjarje, se kam frikë se edhe disa prej muslimanve këthen, tha elon fen. Edhe kjo ndodhi. Kura ju spjegojnë me ngjes njerëzve, disa prej muslimanve në fillim që kishin hindin para disa ditave elan islamin, se sishin të thalum halan këtë fe, ishte frikë, e paske qenë ti përpet, paske rate posht, paske shku notën, paske arë, akor se kure ishet edhe qirt banë një hajgarët të madhe me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, duke mendu ato se a i përren, duke mendu ato se a i polun me kënë gjarje që ka ndodh. Kjo është një punë e vogël për Allahun xhalla xhelaluhu. Kjo është një punë e lehtë, si këto punë që janë të lehta për Allahun xhalla xhelaluhu. Bal huwa ahwanu ali bila dhamma lit nga të lehta për Allahun xhalla xhelaluhu. Kështu një ajet në Kur'anin e Kerim e thekson një gjë prej gjonave. E ka bërë këtë udhtim natën. Ju duni me ditë muslimanët se disa punë duni me i bë natën. Atëherë kur ju keni janë miq shumë, u duni me i bëhë disa punë natën. Kur ju me ndoni se keni janë miqë, për shkak se unë nuk e di a keni janë miqë as keni, disa punë u duni me i bëhë natën. Allahu Gjelle Gjelalu Muhammed Mustafa në ka qunë miraj natën. Pse e ka qunë natën?
besimin mëngjes me qenë më i fort. Pra ata e ka qu notën, besimin mëngjes me qenë më i fort. Të besuarit me besu më fort, munafikat edhe ato që nuk besojnë me u dallu se nuk besojnë, edhe është mirë që të dallohen ata që besojnë piative, që nuk besojnë se jeta bëhet më filtrume. Me përlën këtash atëherë kur me një mes jetojnë besimtarët edhe jo besimtarët bashk e jo besimtarët shpallën se besimtarë pastaj të sinqertit vujnë se nuk e din kush a, kush e ka për një me, kush e ka për një me edhe ata janë gjithmonë të kompleksuar veprimi rota e veprimi tative shkon gjithmonë su kur kur i qetë një rotës kerit fmit për moni kur i shtin druna qirë mërmet spicave ajo nuk shkon mirë kështu shkon rota e muslimanve nga njerëzit që janë të sinqert kur jetojnë mesin e ative daj ma shkon e penguar daj ma shkon spicat e thim daj ma shkon në taban daj ma shkon paregull inderuar i gjemot ne emi umeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ne i kuptojmë gjonat si janë edhe i shofmi sa janë kja është kështu dalohemi me qirë i kuptojmë qish janë edhe i shofmi sa janë sa janë të mdha të mdoja të shofmi sa janë të vogla të vogla të shofmi edhe në këta na jetojmë përkundemi në djepin e harmonis në djepin e lumëturis pse i shofim gjonat si janë a i shkon këtë udhtim të dashur të bukur Allahu me këtë e ahek mërzia të Aishës, të mfalit Hatijës, si shte qëllim ki i veçan, po e merë me vete, ja hek mërzia të Hatijës edhe mërzia të Ebu Talibit e qëtë me shëtit në kopshtet më të bukra të hapsirës e pa fund, a i shëtit në qëllin e parë, duke taku njerëz të dashur të ati në qilin e dit duke taku njerëz edhe ma të dashur në qilin e tret të dashur e mbi të dashur ka thonë derisa në qilin e shtat e takova Ibrahim a.s. në mështetun për qabën nevuar mbi këtë qabë që ne e bojmë tavaf në haqë mbi këtë qabë në qilin e shtat qabja ku e ka emnin Bejtul Ma'mur shtëpi e ndërtuar edhe përkryer me lajke të Allahu të bojnë tavaf tha 70,000 me lajke po e bajnëshin tavaf një grupa të kur mos për ju vinkereni me hi asë njëherë ka thonë Rasullallahu s.a.w. asë njëherë s'për ju vinkereni me hi mo nga kalabalëku që ishin më radh të me lajke të Allahu të me prit me usil ati për murin e asaj tha kam pa Ibrahimin gjallë të ri më shtetur tha Rasullallahu a i pa shumë shumë sende sa Allahu në Kur'an tha linuri jehu min ajatina këtë udhtim po e bojmë o Muhammed me tije për me ta bo të mundër me i pa disa shenja tonët me ta bo të mundër me i pa disa shenja tonët nga shenja që i ka pa aj tha unë duke shku për pjetë prej Mkudusit në Miaraj duke shku për pjetë tha Rasullallahu sa të selam pash një njeri një me lajke po i binte me një ras guri për krije ati i dilshin trut edhe aj janë, me lajke ja mirke trut ja venke në krije prap e shëndron të një njeri të shëndosh e pastaj vazhdon të me te kështu të e për cjell këtë operacion pa ndërpre i thash Gjibrili qka është ki njeri tham tham u e Gjibrili ja Muhammed hadha min rëgjullun min umetik tha kja është një burri umetit tanë a falë me vënes. Kja është një burri u me titan, i cili namazin e ka falë me vënes. Do të thotë, kështu në ditën e gjikimit, do tjetë denimi i kësaj grupe, që ka veprojnë si ki, ata shi ke vetëm mostër në këtë ullëtim. Linurjehu u min aja, tina, këpët nëzirim nëllë në hapsin, me i pa shenjat. Me pa mostërën shenjat, me t'i kalzu, që ka do të ndodhe, t'i shifësh me si. Tha unë kam hinë gjennet, tha Rasullullah a.s. Kam hinë gjennet, tha. A i ka shku në sidrë të lëmuntaha, ati ashtë gjenneti i cilja ka imin me ua. Tha kam hinë gjennet. Ra i tuha, ma la ajin, ra i tu ma la ajinën rat. Tha unë kam pas, shka s'ka pasini. Wa ra i tu ma la udhunën semiat. Unë kam pash ka s'kan dëgju veshi Wa la khatara ala kalbi bashar. As që mendja e njeriu din të merë. Tha ato i kam pa mësi Tha adhanuha ka adhanil fjala Tha unë pash pem Me fletat
Fletat i ngjajshin për kamallësia veshit të elefantit, por për shpëritjen e ative fletave në xhennet, unë nuk muj juve me javë spjegu, tha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, se është gjë e pa transmetueshme, është gjë që nuk mund të transmetohet, çfarë kënaqësi unë pasha pi të pregaditura për umetin tën. Pra ti gjaliri, ti je xhemati i këtij xhennetit, ti je hyrësi i këtij vendi, ti pritet me hi nesër në këtë vend, se ti sot në këtë ditë xhumoje, di çka ke bo? A di çka ke bo në këtë ditë? Në këtë ditë xhumoje ti ke marrë abdes, në këtë ditë xhumoje ti e ke pas ndërmend se është xhumoje, me përjashtim të kësaj xhumoje sot, edhe xhumoas mas 6 muajve, unë javë kam falë, se s'ka gëllës, nëse javë morë mi hakin, sot andru sa hapi ju, s'kini pas, s'kini faj. Për vonesën, para se të vini ju në thash gjami, sot avanu treni, avanu autobusi, avanu shkolla, avanu drejtori, se kejt kanë harru, mëskofshi veç ju të vetëmi që keni harru, me ardhë një saat e gjithë ma vonë. Pra, ju sot keni marë abdes, ju keni marë abdes, me ardhë me falë në mazën e gjumaz. A, qka do thot me marë abdes në islam? Qka do thot në abdes, abdes me marë në islam? Ka thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ummeti jetu në gurran muhaxhilin min athar alwudu, ummeti jam vin ditën e kiametit të bardh nga abdesi. Tha i bojnë dritë pjesët e abdesit ative, tha, krahët deri kur janë la, thira deri ku janë la, mesi ku është marr, komt deri ku janë la, veshët edhe çafa, tha aktive ju bojnë dritë si dielli i kësaj dunjoje, e unë i njoh i thirrë ato për xhennet. I than sahabët ja Rasulullah, than po ti a i njef ato ditën e kiametit nga i kalabalëk i madha, a i pyetje ato një pyetje me të cilën pyetje dhe ishte përgjigje ati pejgamberistike. Tha ju, o shok të mi, o me të jem, me i pas kejt ju ka një kali, kështu tha, me pas kejt ju ka një kali të zi, edhe me i qit një gdil, tha ku alt me nga, tha, njeni nga ju e ka kalin me bald bardh, edhe te kom poshta i ka kam të bardha, e njifni, tha kalin e juvë në atrastan, po e njofmi, tha po unë kështu tha i njofu me të jem, se ato të abdesit vind bardha. Ato të abdesit i kanë edhe ftyrën bardhë, edhe komët i kanë bardhë, durët i kanë bardhë, tha, unë e kështu i jo, ati dhe ju bojnë dritë pjesë të abdesit, ditë në kiametit. Pra ti nuk je që ke arë me falë gjumonë, që ven me falë namazin, ti që ke marë abdes, nuk ke bojnë punë pak e pak ti, ti je pregadit me abdesin tanë, për adit ti je shumë i madhë, ti je shumë i madhë. Në kemi dëshiren që ti ta dish jo veç onën e gjehenemit edhe azabët e ati, po ti dish onën e knërsive të gjennetit edhe pregaditje që ka e pregadit për tije, vetëm du është pak ta shtoj shkujdesin, du ta shtoj shkujdesin, du të pak ta vesh disiplinën, ti kthesh disiplinës, du është të trazosh, du është mës të pranojsh vetë vetën, ti mës të lejsh vetë vetën të jesh vesh gjemati gjumos. Në këto viset e tona kish pas qenë për para një tabiat shumë i lik, shumë tabiat i egrë. Ne nuk javë kemi marë ative për të modhe, se ato kanë qenë më një korë shumë më me arësirë se tash. Pleçt e tonë kishin pas nejt për murit gjamiës më shtet, hunçt për murit e gjamiës. Kur kish pas therë akshomi, kishin pas thonë, hajde që në shkojmë të shpia se akshomi për therë. Kështu e kishin pas për pleçt e tonë një tabiat. Aj tabiat shumë i ligash, qëna të shkojmë, hajde se, vakti darë, hajde shkojmë, shkojmë të shpia, kësa akë shumë i posirë. Këtu kishë pas qenë një tabiat shumë i egrë, hoxha kishë pas dalë me mlilë, gjinë në përfush me i bo tre vetë me falë gjumonë. Kjo i ka 100 vetë tash, tash i ka bo 100 vetë, pak ma pak si 100 vetë, e tash ti na jemi shumë gjumo, por nuk jemi shumë gjami. I ndëruar i gjemot, ne jemi shumë gjumo, për nuk jemi shumë gjami. Tani duhet të adim se dhe në gjumos jemi kejt, do burra i kemi të bajt talë, thot në fush, talë kalamboqi, gjumon se jet ajo. Ndëgjoni mirën, o ju të dashur, o ju matria, gje ju shka bani talë, nëse babalar të ju, ju thoi ju vëshkon nga rkon e kerin, bine me talë vak gjumos, se jet ajo mo, ju që këtë ndërë për pejka islion pihoqës, për islamit këtë ndërë babalarve si ja keni obligim. Këtë ndërë nuk ja keni obligim babalarve.
se këtu baba nuk ngodh wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma këtu është Kur'an mos më ngu babën këtu është këtu Kur'ani thot babën mos më ngu do nga xhamati jon sot me dal në fush janë tu bë praz janë tu çeru praz ato kejt kanë harru se kjo xhumoa është aty Allahu që e rrit prazin kjo kejt kanë harru se kjo xhumoa është aty Allahu i cili ka kriju tokën ti me mellat bereqet aty kjo kejt kanë harru se ki namaz është namazi aty Allahu i cili e ka bov ujin për me rritat bereqetin tanë pra tish kjo kejt kanë harru se ti je shërptori Allahu i cili i ka kriju këto sende prazin, talën, misrin, grunin, fushën, vlaçën, plehin, qetrën, Allahu i ka vënë në shërbimin tënd, aty e të ka vënë në shërbimin e vet, aty i mi shërbi, jo pse duhesh ti aty mi shërbi, po ti e të ka vënë me shërbi normave riteve të aty, për të ti me u kthi fitimi, të ti me u kthi bereqeti. Qish me ndojmë na kështu? Si e kemi kap në këta kështus një praz më i malë se gjumoja një praz që e halë lopa më i malë se namaz i gjumos një duj tal më i malë se nata mirajit edhe dita me modhe dhe histori prej ditave që kalojnë mrenda javës është dita gjumo namazi pas avendësushëm në islam si ven asë një namaz për bal është namazi gjumos një katun për shembol me kejt gjemët edhe themët edhe mashkit është musliman paloj fe tjera paloj besime tjera njoni e ngarkon kërën e plejt edhe në vakt salatës edhe të zonit bete posht ose vjen kur dalim për gjumoj për pjet taksistat duhet të blokojnë dunjon një sahat para gjumohet deri një sahat mas gjumohet duhet të, apo nën taksisti, duhet të blokojsh e shim kërën e mbyll edhe mbyll atë e lenë skajtullës a i qetri jetë pashku me një vend ku e ka punën matron aeroporti i ka përcen aeroplonit sprish punë fare se taksisti ka shku me falë gjumohet e tashti ti unë e di shka e mu shmrena me thonë edhe aeroplonja edhe aeroplonja po aeroplonja s'ka gjumoha ato në aeroporta s'ka në gjumoha jo ndë gjëmë mirë pra kur tanë muslimanët që ipin shkup në aeroport me 95% që shkojnë edhe vinë në aeroportin e shkupit janë të kësa i fe të fes gjumohës vetëm 5% janë që me lajmru këto se na pin 11 të rinja nuk hipim në aeroplan aeroplani 11 vë mbyllët del sa ati di del ora di se halkit kanë men para të tua prapi dojt po jo na na kemi na lidhim me shefin na lidhim me gjumon, na lidhim me namon na lidhim me kamos veç kus duhet se veç ati ku duhet nuk e lidhim vetëm ati ku duhet nuk e shtrengojmë fort kejt ku a vendi për një e lidhim vegës na ati e lidhim vegës ser doj me zgidhim aeroporti Istanbulit, aeroporti i Gjidës, aeroporti i Kairos, aeroporti i Qetrit e i Qetrit, duhet jetë të mbyllën, anje duhet të pushojnë në namazin e gjumos, se në anë këtë kohë i këthemi, Allahu Gjellë Gjellalu, a i ka urdhë nukështu, duhet të mbyllën qdo gjo, me ndëgju këtë ligjeratën tonë, disa njerëz jashtë, që një hosh me një vend, thotë, aeroporti Istanbulit duhet të mbyllën, thojnë që, a ka më trend, se ki, s'ka më trend. A ka njeri që ma pak se ki e kupton botën, filozofinë e jetës, ki thot aeroporti mu mbyllë në Kairo. E mirë, qka me bo, pra, kalzoti, mës mu mbyllë, pra, po, mës mu mbyllë, e qka me bo, pra, mës mu mbyllë, me randeti, apo, a mbyllë, pra, po mbyllë ka, me 130 vetë aeroplonin ngretë dhe shkën në Atlantik poshtë, hajtash, apo mbyllë ka, mbyllët. A dridhët toka, po, a mbyllët. 20 orë nuk punon në raporti, e pa apo mbyllka,
Do shka i morin gjonë atë cekt. Atë cekt shqip për plit shka se din shka atë cekt. Unë pja u svegoj shqip shka. Cek shqipa plitko. Kush me ndonë pra plitko, cek kush me ndonë, kështu janë punët, nuk mbillët aeroporti mara për namazin e gjumos, ati ka njerëz, ati ka tujt, ati ka tont, ati ka... Që gjota është ti pra? A mbillët, a ditë shka dridhë të toka 20 ditë nuk qelët. Po mbillë ka, apo mbillë ka? A mbillët në Hindi, pra ata është 1 milion e disa njerëz i kanë vdekë, për disa miliona nuk dihet. Aeroporti është mbyllë një qytet nga një me një i cili është qytet krajinor me një krajin të krajinave të Kinës, të asaj Hindis, që 6 ditë çifrin frimat 280 km/h pa ndërpre. Disa miliona njerëz kanë vdekë, për disa miliona nuk dihet ku janë, për shkak se hirja në teren me një vend 550 km është bëhet pamundur nga ujnat që kanë hip mbi kulmat e shtëpisë. Apo mbyll ka? Këto mbillët ama kështu nuk mbillët o gjo. A i këto mbillët ama shti bashkë për gjumohën a me janu drinin apo. Ani mësë janon i drinin. Janon qëtër kosh ndryshe. Janon qëtër kosh ndryshe. Mirë o gjo. E onës biznisi që kam i bo, asaj që ka e kajmë një biznis. Ajo në namazin e gjumohës, di orë nuk e kajmë një biznis. Prej orës 11 deri ora 1 kush punon e ka emrin biznes bitis. Asnjë emër tjetër nuk e ka. Sa Allahu ka thënë Kurani i Kerim suratul Jumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'u ila dhikrillah. O njerëz besimtar, ka thënë Allahu suratul Jumaa në Kurani i Kerim. Dy orë të gjumos, a e ka përmen kejt ditën e ka për qëllim dy orë që ti. Ka thonë, kur të thej rezan e gjumos, mbyllën e ka thonë Kurani i Kerim, mbyllën e. Fesau ila dhikrilla, hecni nga një të ka namaz i gjumos, se ditën e gjumos, ora mëngjes, mas mëngjesit më njëherë, dili kur dale, qka ka gjamin si përfaqe trokës, nëse cilën dërë gjamies me lajket vinë ngullin bajrakin e gjumos. Ato nuk e ngullin bajrakin e partijës ati, as që e ngullin bajrakin e klubit ati, as që e ngullin bajrakin e shoqatës, as shtetit, as të kombit, nuk ngullin kur një bajrak, ato e ngullin bajrakin e gjumos. Në të cilin bajrak shkruan La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ka thonë bajrakin më të madh e ngullin mbi qabe adit, edhe ja nisin me i shkrujt kush po ven me falë gjumon. Teftar, notic e me lejkeve me shkrujt kush po ven me falë gjumon. Ka thonë, kush ven saati 7 sabale sadakën e gjumon se ka si një ideve me dhonë. Saati 7 kush ven me hinë këtur me njës, për me prit namazin e gjumon. E zoni ka therë, po, s'ka gajle. Pram, parnat, unë kam falë namaz gjumohë në Kajro i dërruar i gjumohë. Sati 9 kam shku në disa gjamia, në tre kam dollë se si të shkojsh ma vonë së nëhimo. Ora 9, kështu a puna, si të shkojsh mas 9 së nëhi. Pram, parnat ka informu një gjallë i cile ka falë gjumohë në fundin në Kajro sot një javë dhe ka alë keton, se me një gjami në Kajro, për me morë ven gjami, me ngu dersin e hoxës, duhet me shku tejtë në mramje. Me një gjami në Kajro, sot shtin këto dita, për me ndëgju ven dersin e gjumohës, me hi me pas ven me gjithë, duhet me shku tejtë në mramje. Elhamdulillah, se Barcelona bolle ka pas këtë fatë, 3 ditë për para me hi në stadionë, Dit për para me hinë stadion, se për mas nesër saati 4 me pa futbal. Edhe gjamin shqire, paminis me kuptu e gjamin. Paminis me kuptu. E kush ven me nxes ora 7, e ka sadakën e, sevapin e sadakës një devës. Kush ven saati 8, e ka sevapin e sadakës me dhe një lup. Kush ven saati 9, e ka sevapin e sadakës me dhe një dele 10. Kush ven ora 11, e ka thonë pejgamberi sevapin e sadakës me dhe një pul. E kush ven vakt e zonit, ka thonë e ka sevapin e sadakës me dhe një vojë. A qatë vojën,
i a japin grata saj qetrës grue kur vën me një cullë në kra. Ajo gruja ka rujt një vojë me një vena gje dhe në zerpi dikun i thot asaj gruës me që këtë vojë, bilati cullit drejt në do, e të më falni se po e kri pra, dalmi taj cullu e thërë. I be pidore ati carokit edhe jetë edhe aj patan. Momental, në moment, në këtë moment, kejt që të pari na jemi, këtë okolla se vapit sa një vojë që të pari jemi na, a kjo është ditë bajrami. Kjo është ditë bajrami. Kjo është ditë e umetit. Ditën e gjumat, ashtë i këni mbyllë fushën, apo? Lavra dhe grunë, një maskave shtacë. Musu abit më njëherë, musu zemrëni, s'ka veshtash, veshtash s'ka buk ka, ka me pas buk. E një ju këtu, buk ka, ani se s'ka ple, buk ka, musu lëvni mu kujtu se ka buk. Më herët në gjami, sot s'me diskutojmë për strep të krar, djerë e diskutujmë, sot andru sa ati. E një në gjami herët gjumon, prej shti e derit në drohët sa ati në pranver, ora 11 e fillojmë dersin, në gjëmatin dershëm. Ora 11 e fillojmë dersin, 12 e krim. Eni në gjami herët. Eni mësoni, unë për ju thamë. Unë s'për ju kalzoj, për e binë një qëtër hoqë. Për e binë një qëtër hoqë këto. Pa fi e problemi, atë të ngojmë bashkë atë qëtërin. Si më zboja e binë një qëtër, atë vim të ngojmë me ko. Ndë gjo mirë, ajo që ti e të banë me hinë gjennet. Ajo që ti e të banë me hinë gjennet. Ndoshta ka kalu a spjegu në gjami para se të hishti. Nëse ti arrin këta me kuptu mirë dhe me shtin praktik, ti ke fitu shumë. Ndoshta ajo që ti e ka qenë faktor me shtin gjennet, a spjegu në fillim dërë, si ti s'ke qenë këtu. Më herët pak, edhe po këthejmi po më bëmbyllim na, se na sot disa shkjalli fëllim lidhëm mirajin e Muhammed Mustafa s.a.s. Pak pa krija ta, pa remizua ta në fund, pa i bo një konkluza saj në fund, ajo ashe konkludu, me s'kemi një ashe me konkludu, po si do qoftë, as një herë kur kemi hip në gjamin kur si me fulqen 25 vet kur një tem se kemi mbyll për shkak se islami është vet tem që së mbyllet kur për mua janë gabim këtë gjallarët nëse e sosin një sen thët, e krim këta s'ka të krime një fjale kurani kerimi s'ka të krime kur këtë si kuran s'ka të krime kur kja është islami që s'kriet kur pra kur më sprit një prej hoqës e sosin një tem se këtu nuk sosët as një herë. Kjo është vetëm një pikë e detit edhe as më shumë as më pak. Ne lutim Allahun xhalla xhelaluhu. Për namazin e xhumës ne pranon. E lutim Allahun që të na ngrenë maneviat e thonë arabisht, onën shpirtënore, tonën për pritjen e muajit të madh të Ramazanit. Na po kalojmë edhe ditë rëdita në muajin Shaban. Muaji Rexhep ishte një shkallë për ngritje, tashti muaji Shaban është shkallë për ngritje dhe më e madhe për muafru të ai muaji të miku më i madh i umetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam muaji Ramazanit, edhe namazin e xhumës kabull, farzin kabull inshallah, vajibet kabull inshallah, sunnetet kabull me e bof Zoti inshallah dhe e bof edhe një herë po themi e bof Zoti që e zoni namazin e xhumoja Ramazanit zeqati në këto vende të vazhdojnë. Të vazhdojnë. Në bovë zotit të përmirësuar, inshallah, edhe të pranishëm të ajë, të madhënia, të një lajë, fatë.